të jetë një grua mbështetësi më i madh është shumë domethënëse. Është shumë domethënëse. Së pari, shpeshherë potenciali i gruas nënçmohet. Potenciali i gruas nuk vlerësohet. E çka bën një grua? Grua është kjo. Ja, gruaja formuar si duhet bën çudina, bën ndryshime të mëdha. Prandaj një grua që e ka kuptuar misionin e jetës, e ka kuptuar rolin e saj, mund të jetë faktori kryesor i ndryshimit të shoqërisë dhe edukimit të gjeneratave. Nga se ku fillon edukimi, ku fillon ndryshimi, nga fëmiu në shtëpi, pastaj vazhdon te shkolla e te rruga kështu me radhë. Kështu që të ndrodhur duhet që me të vërtetë roli i gruas të aktivizohet. Sot fatkeqësisht kërkohet që gruaja të jetë më aktive, të jetë më e integruar. Në rregull është ashtu do të më qenë, por fatkeqësisht shpeshherë jashtë rolit të saj, jashtë natyrës së saj, jashtë asaj që Zoti xhallahu për të ka krijuar. Prandaj duhet gruaja të jetë aktive, duhet të jetë integruar, duhet të jetë shumë prezente në shoqëri, por në binarët e saj, jo në binarët e huaj, në shtegun e saj, jo në shtegun e huaj, në rolin e saj, jo në rolin e huaj. E kush e ka përcaktuar shtegun, e kush e ka përcaktuar rolin? Ai që ka krijuar. Ai që ka krijuar, nga sallallahu tha, "Ela ya'lamu man khalaq", e si nuk dinë që ka krijuar. Ai e din çka i duhet gruas, ai e din çfarë potenciali ka grua, ai e din çfarë mund të bën. Dhe janë një shembull konkret. Khadija radhiyallahu anha, çfarë ndryshime të mëdha ka bëu? Çfarë përpjekje, çfarë mbështetje ka bëu? Mahnice. E kështu dhe gjatë historisë, gra me nam që janë përmend, që realisht burri ka qenë ndoshta në ballavaçim, po në mbështetje të këtij ballavaçimi, ajo që e ka ushqyer me guximin në krem ka qenë një grua e madhe pas tij. Mund të jetë nëna e tij, mund të jetë motra e tij, mund të jetë gruaja e tij. S'është e rëndësishme raporti, më rëndësishme se ka qenë një grua e formuar, një grua e cila është ndërtuar si duhet në udhëzimet e fjalës së Zotit xhallahu ala edhe udhëzimet e pejgamberit alayhis salatu wasallam. Pa të ndërlozur, nuk duhet me nënçmu rolin, me nënvlerësu, por duhet me i jap hapësirën. Dhe çështja e tjetër të ndërlozur është se Hatija radhiyallahu ta'ala anha e kuptoi që burri i saj ka një mision, andaj ndihmoi në këtë mision. Prandaj roli që duhet ta kenë burri me gruan nuk është rol konkurrues, masi ti pe ban duhet me bëj njëjtë. Nuk duhet me bëj gruaja një çka bën burri. E as burri një çka bën gruaja. I kanë të ndara profilet dhe rolet. Por ata duhet të bashkëpunojnë për ta plotësuar njëri tjetrin. Andaj aty që nuk tha, e pse ti pejgamber ose jam pejgamber? Nuk tha kështu, nga se është absurde. S'është kjo absolutisht çështje e dur apo korrekte apo e mençur. Por e pa se burri sa i ka në mbështetje. Andaj e plotësoi atë pjesë që i duhej burrit të saj. Dhe që ajo pjesë nuk plotësoi me dikë pas me një grua sikurse Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Prandaj duhet me bashkëpunu. Nuk ka mundësi absolutisht të ndërtohet shoqëria vetëm me mashkuj, e as vetëm me femna. Po bashk, Allahu xhallahu i ka krijuar që nga dita e parë bashk. U dha rolin bashk. Prandaj së bashku me mirëkuptim, dashuri, respekt ecim përpara. Por fatkeqësisht jo edhe sot po dëgjojmë që në vend që dy bashkë të bashkëpunojnë për me ndërtu familje, ata bashkëpunojnë për me ernu familjen me shkurorëzime të pakuptimta, me ndarje komplet banale që pastaj vuajnë pas kësaj fëmijët, familjarët, e shumë pasojë tjera që ndodhin nga mungesa e menaxhimit të duhur të jetës bashkëtorë.